Vera është në periudhat më të mira për të blerë një smartphone të ri. Të gjithë vendet na duhet një foto më të mira, një bateri më rezistente dhe një kamerë më cilësore. Dhe Telekom ka menduar pikërisht për këto gjëra. Smartphonet më të mirë të momentit në ulje fantastike, si dhe kombinime nga më të ndryshme nga paketat app, ju i gjeni në çdo moment në dyqanet Telekom, si dhe online në telekom.com.al. Galaxy Note 20 Ultra ka potencialin për të qenë smartphoni më i miri 2020-s. Edhe pse iPhone 12 Pro Max akoma nuk ka dalë në treg dhe mendohet që do dalë në tetor të 2020-s, thuhet që sido që të jetë nuk do të ketë parametrat më të mira për të mposhtur Galaxy Note 20 Ultra. Por cilat janë këto pikat të cilat e bëjnë kaq potencial dhe më superior në krahasim me iPhone 12? Le ta nisim me ekranin. Note 20 Ultra ka një ekran me një refresh rate për 120 Hz dhe një ekran me një madhësi për 6.9 inç. Ndërkohë që iPhone 12 Pro Max do të ketë një ekran prej 6.7 inç ose të paktën shumë mendohet dhe një refresh rate prej 60 Hz. Së dyti, kamera. Edhe pse unë nuk jam shumë fan si numrave dhe për mua numrat nuk është sa tregojnë cilësinë më të lartë, gjithsesi Note 20 Ultra vjen me një kamerë 108 megapiksel dhe një zoom prej 50 herë. Ndërkohë që mendohet që iPhone 12 do të ketë një zoom prej 3 herë, edhe pse do të jetë një zoom optik dhe jo një zoom digital. Së treti kemi pjesën e gaming. Në Note 20 Ultra kemi një akses më të lehtë dhe një fleksibilitet për të gjitha ata që duan të luajnë lojra. Xbox Game Pass ju jep mundësinë që të hyni në një librari me 100 lojrat më të rëndësishme dhe më të luajtura të momentit. Një gjë që iPhone nga ana tjetër nuk e ofron. Së katërti kemi Stylus Pen, një aksesori i cili këtë vit është më i fuqishëm, më i shpejtë dhe me më shumë funksione. Nga ana tjetër, Apple është shumë i limituar ku vjen puna tek Apple Pencil, sepse për momentin suportohet vetëm për iPad dhe iPad Pro. Edhe pse mendohet që iPhone 12 mund të suportojë Apple Pencil, kjo gjë është pak skeptike. Dhe një arsye e fundit por jo më pak e rëndësishme është DeX, një opsion që në Note 20 ju lejon të lidhni smartphonin tuaj me çdo lloj monitori të mundshëm. Dhe për më tepër e ktheni smartphonin tuaj si një mouse dhe monitorin si një ekran kompjuteri. Ndërkohë që tek Apple kjo gjë është shumë e limituar dhe për më tepër mund të lidhet vetëm me Apple TV ose Apple device.